Arrestimi i zyrtarit të FBI-s në SBA duket se ka vënë me shpatulla pas murit kryeministrin Edi Rama. Charles McGonigal u arrestua për lidhje me rusët dhe Marie Rushfeti, ndërkohë që duket se është paguar dhe nga persona pranë kryeministrit shqiptar. Pamfleti publikoi dosjen e plot. Ndërkohë, interesant është fakti se ai gjatë një vizite në Shqipëri në vitin 2017 është takuar jo vetëm me kryeministrin Edi Rama, por edhe me një politikan biznesmen. Politikani në fjalë ka kërkuar ndihmën e tij sepse kishte dyshime se do ta vrisnin. Po ashtu flitet edhe për një vizitë në Kosovë dhe dorëzimin e një pajisje të FBI-s nga Charles McGonigal. Në shtator 2017 në Shqipëri, pandehuri McGonigal u prezantua nga personi A me një biznesmen dhe politikan shqiptar, i cili i that pandehurit McGonigal se donte që dikush të hetonte një komplot të dyshuar për të vrarë biznesmenin dhe politikanin shqiptar. Më 10 shtator 2017 i pandehuri McGonigal u udhëtoi me makinë nga Shqipëria për në Kosovë, së bashku me personin A dhe të tjerë, ku i pandehuri McGonigal u takua dhe i dha mjetet e FBI-s për një politikan kosovar. Menjëherë pas këtij udhëtimi në Kosovë, i pandehuri McGonigal dhe personi A duke udhëtuar së bashku janë kthyer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas udhëtimit të tij në Shqipëri në shtator, i pandehuri McGonigal mbajti një marrëdhënie të vazhdueshme me kryeministrin e Shqipërisë, thuhet në dosje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.